Cum va? Facem un video în mundul istoriei și zyrtarii i cili ca bër gropën vetes duke i treguar SPAK se ai është bashkëpunëtor në vjedhin më të madhe të historisë Shqipërisë, ajo e inceneratorve. Këtë të martë, SPAK vendosi sekuestrimin e inceneratorit të Tiranës me pretendimin se ka zbuluar pronaret e saj dhe të cilet kanë kryer mashtrim përmes faturave fiktive. Syri TV ka siguruar një material propagandistik të 16 tetorit të vitit 2020, ku në kulmin e pandemisë, Erion Velia i shkon në sharr për të reklamuar punën inexistente të kompanisë Integrated Energy BV si një histori suksesi dhe për të cilën ai ishte krenar. Një material 16 minuta e 42 sekonda, Erion Velia i tregon audiencës së tij se si kompania e kontraktuar për inceneratorin e Tiranës kishte mbjell pemë dhe kapsulonte mbetjet, por nuk i digjte ato. Nu, kjo është gjithë pjesa e vjetër që tani nuk del asnjë gaz dhe nuk del asnjë djegje, është e përfunduar. Perfekt, dhe çfarë ndodh me mbetjet e reja? Shkojnë dhe inkapsulohen në qelizat që kemi aty? Në qelizat që janë pas në tyre. Më të inxhinieri i kompanisë Integrated Energy BV i raporton Erion Velie se çfarë ndodh me projektin si një supervizor model i cili kujdeset për paratë taksapaguesve. Ka filluar puna dhe është në fazën e them mailit pjesa e inceneratorve ose implanteve të prodhimit me energji të digjes mbetjeve me prodhimit të energji elektrike. Momentalisht duke u bërë baza e themelit. Por 2 muaj më parë, kur patate e inceneratorit djeg, Erion Velie harron që 3 vite më parë ai i bën të reklam kompanis në sekuestrë të inceneratorve ndërsa deklaron. Ju jeni i knaqur me punën e administrimin e inceneratorit aty? Nuk jam, se kam un rolin e supervizorit. Supervizori është në burg, është një kompani private që në bazë kontratës është supervizor. Pra, detyra Bashkisë Tiranës është të mbledhë. Supervizori e bën supervizimin në emrin tuaj. Dhe automatikisht, nëse në këtë proces vullnet mirë për të pastruar Tiranën, që qarta si sot është më e pastër, dikush ka bërë një gabim, ai person shkoi të paguajë që të shkojë me të dhe t'i japi llogari. Po nuk është arsye tim kush po i merr këto lekët, ku janë këta? S'është detyra ime, thash, ma jepni mua prokurorin gjykatën, ju gjej gjitha. Këtë të martë, SPAK njoftoi se kishte vendosur sekuestrin e landfillit të Tiranës, pasi ka identifikuar dy pronarët e kompanisë, Mirel Mërtirin e Klodian Zoton, të cilët kanë përfituar vetëm nga Bashkia e Tiranës 49 milion euro përmes faturave fiktive. Por ajo që bie në sy në këtë njoftim të organit të akuzës është edhe fjalia që bën të dyshosh se pjesë e këtij hetimi është edhe Erion Veliaj. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Tiranë po heton në kuadër të procedimit penal numër 255 të vitit 2020 për veprat penale të mashtrimit me pasoja të rënda në bashkëpunim, shpërdorimi detyrës, korrupsioni pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose i të zgjedhurve vendor, parashikuara nga nenet 143 fraksion 3 dhe 25 248 260 të kodit penal. Pastrimi i produkteve të veprës penale apo i vërmtarisë kriminale e kryer në bashkëpunim, parashikuar nga nenet 287 gërma A dhe B të kodit penal, e kryer në rrethanën cilësuese në bashkëpunim, sipas nenit 287 paragrafi 2 i kodit penal. E pra Erion Velie është një zgjedhur vendor, siç përmendet tangent në njoftimin e vendimit të SPAK për të sekuestruar inceneratorin e Tiranës, por mbetet për të verifikuar nëse ai është apo jo nën hetim. Një shkrim i publikuar pak kohë më parë nga gazetaria Ola Xama për agjencinë investigative Birn pretendohet se Erion Velie është pjesë e hetimit të SPAK dhe madje rezulton se ai është iniciatori i ndërtimit të inceneratorit të Tiranës, i cili sot është nën sekuestro nga organi i akuzës. Kryebashkiaku Velia i ka mohuar publikisht në të shkuarën se ka pasur rol aktiv në procedurat e koncesionit të mbetjeve në Tiranë, por dokumentet hetimore të prokurorisë së posaçme të siguruara nga Birn tregojnë se Velia ishte nismëtari i këtij projekti dhe se propozimi i tij i hapi dritën jeshile koncesionit të inceneratorit të Tiranës. Gjithsesi, propozimi i Veliajt u prit fillimisht me rrudhje vetullash në qeveri. Hetimet e prokurorisë tregojnë se fillimisht ministri Shkëlqim Cani dhe më pas Arben Ahmetaj u bën barrikad ndaj propozimit të Bashkisë së Tiranës, duke sjellë si rezultat përfshirjen e Ministrisë së Mjedisit në procedura. Bashkë me Ministrinë e Mjedisit, në projekt u përfshi edhe Klodian Zoto. Veliaj nuk ju përgjigj pyetjeve të Birn deri në publikimin e këtij shkrimi. Në një reagim dërguar 24 orë pas publikimit të shkrimit, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, pretendoi se propozimi i tij për PPP për trajtimin e mbetjeve në sharr ishte i bazuar në projektin e IFC-s, që ka nisur në kohën e lulit dhe nuk ka lidhje me kontratën koncensionare që po hetohet aktualisht nga SPAK. Për projektin e IFC që e gjeta të kryer në bashki me 37 euro toni, i kam shkruar qeverisë dhe e ka refuzuar. Me të drejtë, kohë më pas vjen propozimi pa kërkuar në qeveri i kësaj që sot është në SPAK, shkruan Erion Veliaj.
Erion Velia në 2020 gjatë reklamës për kompaninë e inceneratorëve pranon publikisht dhe me krenari se ai paguan 29 euro për tonë për një shërbim që siç rezultoi prej 3 vitesh Bashkia e Tiranës nuk e merr dhe që është incinerimi i mbetjeve urbane. Kur kryetar bashkisë ishte Lulzim Basha, i dha okay një plani i cili ishte shumë ndryshe nga ky plan. Ishte një plan i cili propozonte një pagesë 37 euro për tonë. Për çdo tonë, qyteti do paguante 37 euro. Ndërkohë që në fillim, qyteti do paguante 34.6 milion euro kompanisë. Ndërkohë sot, realiteti është krejt ndryshe. Ne jo vetëm që nuk e paguajmë këtë 34.6 milion euro, por ne në vend që të paguajmë 37, ne paguajmë fakt 29 euro për tonë. Erion Velia gjatë këtij prezantimi propagandistik, mori edhe rolin e avokatit për kompaninë Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit, se ato nuk pranojnë gjoba. Megjithse sot kjo kompani rezulton se jo vetëm që ka paguar gjoba në për media ndërkombëtare e lokale, por rezulton se ka korruptuar deri dhe zëvendës kryeministrin e Shqipërisë, e që sot është në arrati. I ftoj të gjitha kompanitë, mos paguani gjob, mos paguani gjob, mos paguani gjob. Materiali që u përcollën më lart tregon se propaganda jo gjithmonë është e keqe. Të paktën në një rast, ajo mund të shërbejë edhe si fakt vet inkriminues dhe si një provë që spak mund dhe duhet ta përdor lehtësisht për të çuar para drejtësisë. Ato që meriton më së shumë të saj takon aferës incineratorit të Tiranës, Erion Veliaj. Grazie, grazie molto.